dhe babën tem që ka vdek për këtë tokë dhe baballat të tjerë, kjo ma ndalon fjalën. Nuk bën ashtu. Ja ke ndalu Kjo, po, kjo. Të kësaj, unë e kur për jesë kisha leju Kosovë me ardhë. Shpejt publiku du të me largu këtë personin. Të lutem, Që është po, kontradikt po, me vetëm, që dëgjojeni, është postare dhe dëgjojeni. gazetare e 2-3 lojtarëve. Kjo kur lojë s'ka bu këtu. Me respekt për familjen e kësaj, respekt për karrierën e kësaj, kjo nuk din me allon një person i cili ka qef me qenë moderatore. Vetëm ajo. Pik, pim, edhe u kry. Qaq, ta them sy, jo diçka. Faleminderit që e the këtë fjalinë e U fundit, kry, se ta tregove sa respektoj. qesharaki je. Jo, se unë e kur është Biles, për këtë një fjalinë e këngëtar që ja fundit nis me e këndu, respektoj më shumë. ky ka nis me këndu, unë i kum thënë hajde bin këndo. Atë kum thënë? Unë i them. Jo si ti, që vetëm ti, pse vetëm ti je moderatore? Ka këtu krone 100 moderatore, dje zadaka, më e mirë se ti. Të lutem. Rregull, si je vetëm ti këtu më e mire. Jepja mundësi ata që kanë nevojë, që janë të ri, që kanë nevojë me ecë përpara, jo vetëm ti. Nuk është e drejta kjo. O, Më vjen shumë keq. Falenderoj Edhe ti, shumë që po e edhe mban ti këtë në momentin fjalin. që ne flasim për UÇK Të falenderoj. dhe për komandanta Të ti të po tu falenderoj. boll. Të Ti falenderoj. je për toke. Je i Me qenë edhe paparë. sot nëse më qesin për këtu, Bravo, jam krenar që bravo, prej kur bravo, qohem edhe deri kur bravo, vdej, foli për bravo. ushtrinë qendrore të Kosovës. Faleminderit që e bëre Qaq. këtë fjalim. U kry. Qaq. Falenderoj shumë. Faleminderit tung tung çao çao natën e mirë me ty. Po, ti. Po, kur Në flet për logjikën tënde. Qaq. Kry. Çka? Çka? Le me parë zotën ti. Edhe në moment që je në Kosovë do të më ditë pak historikun. Historikun, Do ta mësoje. tregoj ty historikun unë? Me stëroj. Kush Ti je ti? jashtë, a Kush disa je mirë ti? prezanton. Kush je ti? Lojtar që luajnë për Kush Korçën. je ti? Edhe Kush je për ti? partizanin serb. Po, dhe? Respekt, ata e Dhe? lojtar, nuk ka Dhe? pis, Atëherë, nuk ka kom si i në përmend futboll atëherë? sport. Si Po i ti në përmend momentin që atëherë? flasi unë për UÇK-n dhe për atë me share ti ma ndal fjalën. Ore, e Tup di sa qof, ti tup, se përmende tup, fare, tup, tup, je? tup, tup, Ti tup, se përmende tup, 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 fare. tup, tup, e ke Je ki- shumë mi muri qesharak. kinez, mo. Je shumë qesharak. Mendon ti. Se kamerat Po janë aty. publiku nuk e mendon ashtu. Dhe njerë- Se ka jetima publiku, Kosova se ja të ke se ndonjë dinë ku e kanë lidhje me varrin e babës publikun vet. ti. Eshtrat janë Serbi. Ke ndonjë lidhje me Lere ti. publikun ti? Lere ti, me unë Po, unë Igo, për publikun, mos jo për fol ty. për publikun, Ti je mos për mua fol për kinez. publikun. Respekt Ti kam fol për për moshën veten tënde, tënde. për karrierën tënde. Po Po, ti Igo, që se si e la, se du fare unë ti e tash ke respektin talent, aty. di këno me mu. Se Se jam du muri selektive fare mi javën respektin edhe një orë aty. më shumë Je këngëtari njeriu tjetër i cili më ke favor. hipokrit Unë ta në them këtë sy. shtëpi. Je A njeri që kupton ajo? plan, lyn, Po. bën komplimente, respekt, O, dhe vlla, pastaj është shumë rasti normale më që ta japi. parë, Po unë e parë. japi dikujt që Po ka je dëshirë me këndu. qesharak, o Jo i vetëm u zi, kon je vetëm unë. Kush jam unë vetëm unë? Je qesharak. A kupton? Je Ky thot unë e kam qesharak. famën. Jo, kena ardhur krejt për famë Je me marrë jam më shumë. qesharak. Kemi po Ha, kena ha, qenë më ha. shumë me marr famën. Bëni drejt vlla. Edhe Faleminderit, vëmendje. po më bën Mos u bë, nder. mos u bë qesharak që po do të ajo. Vazhdo, vazhdo fol se po më bën Lutem nder. ti je kundër Vazhdo fol, UÇK-s, vazhdo edhe fol, kundër po, ushtrisë. po, Çaq. Vazhdo fol, vazhdo fol. Ashtu e ta, e tash Vazhdo unë e ta fol, kjo. Vazhdo E fol. tash unë, a e ta kjo. Vazhdo fol. Faleminderit. A e dëgjove. Vazhdo fol se po Fol. më bën nder. Po. Dhe po ja zhyt vetes. Oh! Vazhdo fol, o Vjen zotri, shumë keq. vazhdo Edhe nuk e fol, di të ku i ke lutem, grupin ja atje. bëj me kamerën. A ju kanë çu postare për Vazhdo grupe fol. çka? Me këtë logjikën Po, tënde e. vazhdo fol, të lutem se mua po më bën nder dhe po ja zhyt vetes. Oh! Faleminderit. Oh, Vazhdo nder. fol, ja ku e ke Oh, kamerën. nder. Shit për ballë. Oh, Hajde, fol. nder. Oh, Fol që po pra, do Toni. fol. Na një ç'është? Fol. Çfarë është ajo? Po le, çfarë nder Vazhdo, pas po, zotit. Po, sikur ai shoku jam, na lum. Vazhdo fol, hajde. Ja ku e ke kamerën, ose ke këtë këtu. Nuk më intereson mu kamera. Kur folit për UÇK sot dali. Nuk je të drejtë me fol. Okej, mirë. A kupton? Vazhdo fol. Nuk je të drejtë Po, vlla me vazhdo na ti pra fol. fjalën kur foli unë për UÇK. Vazhdo fol, Ti e ndale. vazhdo Nuk je të fol. drejtë, Se gocë e kishe bukur. tre argumente Gocë e shumë mirë, të gocë e rëndësishme. çapo di Tiranës, ka do Unë që je kam respekt. komentuar Ti nuk je të futbollist drejtë me serb ma ndal që mu kanë fjalën. luajtur Unë e prej kur futboll. çona bismillah E që ke them deri super bro me foli për argument ushtrim. të fortë. Nuk ka kush E, të drejtë pa, me ma ndal. pastaj, Ti unë ajo që që e nuk ndale. lë të rinj Ti që kur të folish bëjnë për moderimin, lojtar, ti patjetër, folish për lojtar e të kush po këtë ta ke ndal. Ti po argument folish për shumë UÇK. të fortë. Edhe ne kemi Ke respektu argument komplet shumë për- të Po, fortë. gjithmonë, edhe kina Ke dëgju. shumë argument A kupton? të fortë. A di se fol mirë? Vazhdo, Jashtë atje fol, media që kum fol, dëgju. fol, vazhdo, Kur është fol, ky lojtari më vazhdo, edhe plus fol. asaj, Vazhdo, ti fol, ajo vazhdo, që ki vazhdo, dal po, kundër po, bravo, kundër Ladi, gjyrave. bravo, vazhdo, Kundër gjyrave të kam vazhdo, dy javë vazhdo. para se më ardh këtu. Bravo, vazhdo. Kundër gjyrave, vazhdo, gjyrës vazhdo, që vazhdo, Luni Zezak vazhdo, ki dal ki bravo, bullizu. Bravo, Ti bravo, ajo. vazhdo, vazhdo, vazhdo. Vazhdo. Ha. Po. Una apo good? A Vlla, kemi mos e prima respektuar pundaresh. Nuk ke të drejtë më ndash fjalën kur është për vazhdo, UÇK. Bravo. Çaq. Bravo. Ti, Vazhdo, unë me fol. qenë president kisha Vazhdo, ndalu më fol. kufi. Bravo, Vajë vazhdo, keq. fol. Ha, më fol. Për mu je kinez, e ke. Bravo. Lab, të lutem qetësohu dhe shëndro Edhe këtë. pak. Kush me qesu? Edhe pak, Hajde edhe tu pak. pak. Edhe Kush? pak, Labi. Unë e dalim me nder me ti Edhe goc. pak, Labi. Unë kam unë Edhe kam pak, unë kam po. pasamenti për 24, Po, po e kam arrit 4 në 4, vetëm Po, më po, kam bet kulmi. po, bravo. Unë e kam arrit ti e tu Po, bo karrierën. Jo, jo, mos e Tjetër. ofendo. Pa rregull. Po, po, po. Tashi mos ofendo Fal, te nuk karriera. ofendova. Vazhdo, Dikush që ka dëshirë me këndu, duhet me ia dhon mundësi, hajde, po, edhe ti. Po, po, hajde, ajo vetëm ti, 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 po, ti, ti. Po, para dite ça më the, kur thashë unë jepja Albës, dhe asin ça më Plus që më thave, edhe që më thave, edhe që më thave, edhe që më thave, edhe që më thave, që më thave, në media ta dëgjove, dëgjove, u kry, jam krejt, jam. Se kur i thash jepja Albës, me këndu, me që do me bë këngëtare, bëri Mos harroni sonte është, a mund ta kry, a mund ta kërkoj, e dëgjoni gjithë pas Zot dëgjoni. Edhe tani më gjykoni, nëse jam i padrejtë Zoti mbroftë edhe ju më gjykoni. Qyre, ta të keni kujdes. Kla programi nuk guxon as me shtu, fal. A dit, fol çto. A tha mos me shtu, as mos me tepru, apo? Derisa prit, a jena dakord që tu? Po jo. Okej. U nis menjëherë selektoj programin. Edhe plus ta dëgjoni, të keni kujdes është sikur Prime. Edhe Prime bo më, ai gare me mu, 25-30 vjet karrierë, batuta. Ti kupton batuta. Publiku, ai, a unë do me shkur tash 5 milionëve shqiptare me thënë, Gerta ka pas me ai gare me ta batu. Jo ti, unë e hongra. Rash për toke. Çfarë batute ti më thon, zhvilloje pak trurin. Jo, s'ta zhvilloje. Kush je ti, psikologi je ti, psikiatri je ti. A je ti Viola Morina me të trurin në punë. Lere to, je selektive, u ky puna. Vëre trurin në punë. Ti ti, jo unë ta unë nuk ka, aty kam jo nevojë. Po për muzikë ta truri edhe ata që këndojnë, ta truri, ta truri, ta buri, ti s'kam nevojë. Kam një tip për Zotin. Jo ti je kundër ushtrisë shqiptare të Kosovës, kundër komandantëve. Pik, edhe u kry. Ti kufi me qenë president, s'kisha leju Kosovën. O zot shyqyr që s'je president se na kishte marrë lumi. Së shpejti sot ke ndoshta diçka, së shpejti javën tjetër. Hajde. Çash. A e kemi respektu ne gjithmonë Hygertës të jape mendimin e vet për shqiptarët, për futbollistët dhe për të tjerë? Po, merr edhe ka fol për serbë ka çu, jashtë ka çu. Të lutem, të lutem, kam unë një kundrapyetje Alba, meqë më bëre jo? pyetje. Po apo jo, a është e vërtetë? Po pra, po të të korrigjoj pak. A thuje tamam, a të kemi respektu? Asnjë futbollist. Me një karrierë ka qenë 20 këngë. Me mu me bë. Si ty ja ka Alaska po pesë. Dhe merrni fjalorin e njëri tjetrit. Thot ai kam folur për futbollist, ti e ha dhe flet. Kam folur për futbollist. Unë s'kam fol fare, po fare. Të vetmet futbollistë që kam përmendur kanë qenë kuicet e këtij zotërisë, që donte të provonte aftësitë e mia si gazetare sportive. I ka po. përmendur ai. Po jashtë do flas unë o vlla, se unë me futboll merrem. Ça flas për volejboll, si gjë të keqe. Për ça flas? Shkëlzen Gashi me fol për atë, për Shkëlzen Gashi. A s'ka boll Jasir Asani me fol, a pash me ata të me fol për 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 një që keni me luftu 100 vjet s'na kalon. As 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 WC me shku s'na kalon radhë. Kena prit me majt plastika se s'kena pas pushka, me shku WC mos ka ardhur në shtat. Për kë kam fol pra? Ti unë jam tu fol për u që kam ti ishe kundër. Për ty e ke murin tu. Për mu që ti shari u Kosovë. Vjen shumë keq. Je hipokrit. I qesharak? Je qesharak. Jeni bërë të dy vllai po dhe motra i Rushes. Ata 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 familjarë që s'e dinë as vorrin ku e po kanë. Po nuk keni informacion dhe bini në gropë. Ta bëjnë ting vulën. Bini në gropë. Hin sot, hin sot kokë me kokë me dikon. A dikon? Po ta thoj Jasminën me pru ti kemi hup. Edhe Najliri kemi hup. Se sot unë unë të kum shti këtë gropë. Me ty. Unë edhe ki ra vet e ki tregu zemrën çfarë e ke për Kosovar shqiptar. Me ty. E ki tregu që s'ke dje, s'ke ndjenja për shqiptar të Kosovës. Bo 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 sa hipokrit që je. Çaq, faleminderit. Tung tung. Ciao ciao. Ti s'ke pikën e drejtës flasësh për atë. Le flasin ata që kanë luftu e kanë derdh gjak, jo ti. Faleminderit. Tung tung. Ciao ciao. Natën e mirë. Bravo. Fiks. Ciao. Kjo është fjalia që i përmbledh. Ti je kundër UÇK-s, kundër komandantëve. Çaq, u kry, e the. Sepse dëgjo, ai njeri që ka nijetin e keq, mhm. edhe ai që shkon kështu me grupa, me këto, me këto, fundin e ka keq. Vazhdo, fol, vazhdo, vazhdo. Shumë keq. Rrove, shyqyr Zot, e more Zot që është i drejtë, more Zot. Më intereson të po, flasësh në këtë mënyrë. Nëse kam nijetin e keq, Zoti m'vraftë mu. Vazhdo. Edhe me menjëherë sot. Bravo, Kush ka nijetin e keq, Zoti e. Jepi, Labi! Jo, jepi, po. Jepi! Tash, a di qysh është? Ajo që është kundër, kundër atak është pip, s'mundesh ku gjesh. Kundër atak, jo, fare, me argumente. Ta them frëngjisht nëse dush. Me argumente, se njeriu kur nxjerr... Çfarë argumente ke pas zotën? Më thuaj kur u bë Prekaz, kur u bë masakri në Prekaz. Më thuaj, ti para se me iki vit me lexu kur kjo. Ore, ti si profesori im më bësh mua quiz. Pa ti si profesori im më thon, kundër kur foli për UÇK-n me ma ndal fjalën. Nuk më bën dot quiz po, po. ti mua, se edhe unë të pyes për 100 pyetje ty për Shqipërinë dhe ti s'di asgjë. Cilë Shqipëri? Rregull? Cilë Shqipëri? Edhe ti shkon nëpër dasma në Shqipëri, ja di historinë e po, Shqipërisë. Po qepe o gojë, boll e futët historinë këtu. Nuk do të thotë që unë që jam lind Kosovës jam shqiptar. Sa ki të drejtën ti për Tiranën, qaq kam të drejtën unë. Sa ki të drejtën ti për Vlorën, kam të drejtën unë. Edhe plus ti ki emër, ti çfarë emër ke i Gerta. S'ke emër shqiptar, s'paku motra eme ka emër Vlora shqiptare. Flamuri, balon. Merr mikrofonin dhe këndo. Qysh? Atë bëj, mos më bëj mu kuice. Nuk ka të drejtë as ti askush me ma nal kur foli për UÇK-n. A ki dëgju? Kjo ma ndali. Është kundër. A kur është futbollista na e dëgjojmë. E respektojmë. Edhe më fal fal. Ta kërkoj falje, ta ta ndaloj është gjithmonë për të mirën. Edhe kur dikush një artist don me in në në tregun. Po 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 po. Qysh? Ndale, boll mo i tha se, boll mo që po folni. Na tu fol për UÇK-në dhe për Adem Jasharin. A është, është rregull ajo sipas teje? Që si ka thonë jo. Qaq. Më fal si Ne të dëgjojmë popullin shqiptar. Si boll, jo, jo. Lugina Preshevës. Jo, jo. Kjo po dezinformonte në atë moment dhe nuk jo, jo. kishte informacion të saktë. Po, po, thash po, mos përmend emra dhe direkt pas meje vllai i madh tha kujdes mikrofonin. Jo, jo, pra, këto lloj temash ja, ja, nuk duhet të hapen nëse s'kemi informacion. Kujdes mikrofonin. Jo, jemi askushi. Përderisa s'kemi luftuar, s'kemi derdhur gjak. Asnjëri nga ne këtu. S'kemi të drejtë të bëjmë populizëm. Ç'është? Populizëm! Kaq! Gjak shqiptari jam, s'ma mohon dot. Në gjenetikën tënd, në gjenetikën tënd Hygerta buron gjaku Skënderbeu dhe gjithë luftëtarët. Vllau i madh ka thënë, kujdes mikrofoni kur do përmend Adem Jashari. Po unë jetoj me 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 me. Unë jetoj. Kur unë thash Amerika Unë betohem një herë ditë e kam Adem Jasharin në zemër. Mos në kry. Unë jetoj me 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 frymën e tina. Kujdes, kur unë thash Amerika për interes nga pra- Afrika ka mbrojt Shqipërinë. Jo për UÇK kur kena përmend Adem Jasharin. Ndërsa Hygerta, ne në gjenetikën tonë, nuk është dezinformim, është e saktë. Kur bën politikanen, bën inxhinieren, bën psikologen, shqiptari nga Afrika që ka profesionet, ku mufka. E them me krenari që kam mbrojt shqiptarinë nga frika që kam për forcën e shqiptarisë dhe s'më ndalon askush ta them këtë gjë. Momentin, e kupton, shfrytëzojnë situatën. Shfrytëzojnë Sikur ti që ke shfrytëzuar situatat e mia. Dhe kaq. Sikur ti që ke shfrytëzuar situatat e mia. Kamerat janë aty dhe situata është aty dhe unë jam super super e qetë. Dhe gjithçka kam thënë. Edhe unë shfrytëzoj. Si do ta shfrytëzoj. Thjesht bëhet qesharak, asgjë më shumë dhe mu më intereson të flasi. Se po e fut veten në gropë dhe po e tregon që është thjesht një hipokrit dhe e përdor këto lloj termash i përdor vetëm në kuadër të lojës, që është e turpshme. Fol, merru me karrierën time, merru me ça dush, po mos përdor jo. luftë për lojë, se është turp. Është turp. Ça ke qenë lufti, ore, ke qenë jo. lufti, boll. Jo. Edhe Arditi e pranoi që ne, të tjerët kur bëjnë debat dhe japin opinione, nuk i ndërpresim mos flisni më. Po. Ndërkohë që neve na e bëjnë. Po. Ndërkohë që unë isha duke dhënë opinionin tim dhe duke pyetur të tjerët, dhe të tjerët refuzonin të më jepnin përgjigje. Unë vetëm një gjë e di që vllai i madh tha kujdes mikrofonin kur unë thashë Amerika jo, ka mbrojt shqiptarinë për interes. Nuk ka të jo drejtë. Jo për fjali tjetër dhe ky është opinioni im kritik që unë kam përmend atë me shoqë. Për Terezën, është e drejta im të kem këtë lloj opinioni kritik. Nuk ta për Ramush Haradinaj nuk ta thotë ndale mikrofonin, shans s'ka hiç. Hiç. Hiç shans s'ka hiç. E kjo e tha, unë me kon president ndales kufi. E them haptas. Po ça thash unë, okej. Ti ishe kundër UÇK-s, jo, jo, ne folëm ti tha. Po s'du me fol hiç, s'du me fol. E kisha më. O Labi, mos bëj populizmin me mua. Kjo bisedë u realizua. Ma riprodho, ma riprodho. Çfarë thash unë? Ujë therr po bjerë më mu, pash zotin, s'jam mirë. A ke mos i therr, pash Ma riprodho çfarë thash unë? Po të madhe. Ne ishim tu fol për UÇK. Ma riprodho çfarë po thash unë. Ne ishim tu fol për UÇK-n edhe për Adem jo, Jasharin. Për Xhafer Kadirin. Ishte tu fol Alba. Okej, unë dëgjova. Alba. Pa e dëgjova. Alba ti thave boll më me jo to. Jo. E shikon që e ke dëgjuar gabim? Ai tha pse? E shikon që po e shfrytëzon për lojë dhe jo, është turp të shfrytëzosh Sikur ti që shfrytëzon për lojë dhe unë e shfrytëzoj për lojë. Po e shfrytëzon për lojë. Është turp ta shfrytëzosh këtë për lojë. Sikur ti që. Është e turpshme. Unë kam qenë 1917. Dhe të gjitha argumentat e tjerë që ti përdore për të sulmuar. Janë qesharak, je qesharak. Ok, Gerta, ne jeni qesharak për po opinionin kritik që kemi në fuqinë e shqiptarisë. Vetëm ti je saktë, zonja e nderume Gerta. Ti thu po boll një shqiptari që flet për fuqinë e shqiptarisë. Kaq. Ti nuk je qesharake. Unë jam krejt gabim. Publiku më gjykon. Sigurisht je gabim. Patjetër. Unë jam po. gabim, publiku më gjykon. Patjetër që po. Po. Unë dhe ti Unë prej mëngjesit kur çona deri më vonë mbrëmje, UÇK-në, UÇK-në Rugova, Rugova, Hashim Thaçi, Kur e bëjmë me kënaqësi fuqinë e shqiptarisë. Ndërkohë Gerta është shumë e saktë që thotë boll folët për fuqinë e shqiptarisë. Po. Unë nuk thash boll folët. Ç'është të the? Thash je askushi që të bësh analizë politike, se po bëje analizë politike. Është analizë Po bëje analizë politike dhe thash je askushi për të bërë analizë dhe për të përmendur emra që i kanë dhënë këtij populli. Jam çdo kushi se jam në gjakun tim buron gjenetika e gjithë luftëtarëve. Janë kamera dhe unë nuk jam fare e Dhe kështu jena edhe në jetë reale, që di vlerat e shqiptarisë. Thjesht kaq, është hipokriti më i madh. Është hipokriti më i madh këtu. Kjo po na thotë ne Kjo ka ra me u kry më baroj kjo karriera. Ka ra mirë shumë që gjetëm një që ra pi maj. Ec hipokriti. Po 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 po. Ec ec ec. Po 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 po. Ti që bim në kundërshtim. Tani, Qa kemi shënu? Dikush që thotë UÇK-ja e të ndalon. Ajo, krejt kameran jo kanë jo grupi 4 përsheshi. S'ka gjë lere, më. S'ka gjë lere, e tregoj vetën e vetë. Krejt kanë me ra. A ja, për Adem Jasharin të drejtë, unë jetoj me, me frymën e tij ditë për ditë. Jo, ama ajo thot tani, ajo thot tani që ne po i përdorim për kamera, kur na vlon gjaku për shqiptari. E, që mirë la muna frima e, më mirë me dhënë mesazhin e fuqisë shqiptarisë se sa këta si bëjnë këta. O patriot! O patriot Lambrino Treqa! Sot e ka posi e patriot i madh. Tushit, unë e kësaj kufi kur si kisha pranu, me qenë president. Qaq. Faleminderit tyre. Kjo ka ra sikur kaq, a ke këqyrë kaq John Cena. Faleminderit, tung tung, ciao ciao, natën e mirë. Labi. Labi, e di çfarë kam kriju një opinion? Këta nuk kanë një opinion kritik për fuqinë e shqiptarisë. Edhe këta për të justifikuar veten që nuk kanë mendon opinion kritik, ata sapo e pranun Edi dhe Hygerta që po të tjerët e kanë bërë se s'na e kanë frikën po kanë humanizëm. Është e dobët. Mos e nguce nënë. Tani, e di çka kam kuptu diçka? Nuk është i keq Edi, të lutem. Mos e nguce. Shife. Ai është i ri, ai ka kapu aty, po nuk është djalë i keq. Edi?